أصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتول أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. صدق الله العظيم. تداشر وليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم شؤردنان الله علم بمراده. Ne jetëm disa minut dhe marëm disa frim në nënhijen e fjalëve të Allahu Dhul Gjelal, duke shpresu në mëshiren e ti, që ai frimarjet tona të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment me Gjennetul Firdaus, Allahu të ne kompenson. Amin. Lëzër të dashu. Pra Allahu Dhul Gjelal nuk lando një gjë e cila është e dobishme përveç se ne e përmendi ato. Ndoshta do njëherë në duket se shkojmë larkë, me gjitha to jemi afë. Pra është fjala kur Allahu Dhul Gjelal krijoj së pari melaqet, pastaj krijoj gjinët, e si krijes e fundit që ka inteligencë është krijesa njeri. Allahu Dhul Gjelal melaqet i krijoj prej dritës, pra prej nurit, ndërsa gjinët i krijoj prej zjarit, njerëzit i krijoj prej tokës. Në sipërfaqen e tokës pra kishte gjin, para se të jenë njerëzit. Gjinët derdhshin gjakun e njëri tjetrit. Dhe nga mesi i tyre ishte vetëm një i cili bante ibadet, ishte i urtë, nuk bante punë të këqija. Ai e kishte emrin Iblis. Pra ishte prej gjinëve. Iblisi ka në minel gjin. Pra ishte prej gjinëve. Melaqet e murën Iblisin me vetë dhe e futën në radhët e tyre nga se ai adhuron të Allahun shumë, kurse gjinët tjerë bëshin trazira, gjakderdhje, turbulira e kështu me radhë. E Allahu Dhul Gjelal pastaj porositi melaqet pasi që e kryoj Adem a.s. dhe i amësoj disa gjërat të cilat nuk i dishin as melekët, e pasi që Adem a.s. i numëroj ata gjëra për të cilat Allahu e porositi, e Allahu Dhul Gjelal ju tha melaqeve, pra bini në sejde të respektit, jo të adhurimit, pra boni sejde respektit, nderimi, ademit, a jo adhurimi, se adhurimi i takon vetëm Allahut, kurse nderimi dhe respektit ju takon gjdo kujt që meriton. Pra Adem a.s. i meritoj respekt
Dhe Allahu Dhul Gjelal këtë e bëri që melaqet t'i bëjnë sejde. Wa idh kala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam. Allahu Dhul Gjelal pasta ju tha melaqve, bëni sejde Ademit, pra bëni sejde për Adem alayhi salam. Fasajadu illa Iblis. Të gjithë melaqet ranë në sejde, Iblisi jo. Edhe pse nuk ishte nga mesi melaqeve, por ishte në prezencë të melekve dhe ati pra ju dash që të binë në sejde, të binë në sejde për Adem alayhi salam. Allahu Dhul Gjelal thot illa Iblis. Përveç Iblisit, a i refuzoj. Ka në minel gjinni, a ishte prej gjinve, pra nuk ka nevoj të thuhet se Iblisi ka qenë imam i melaqeve, Iblisi ka qenë më i dishëm se melaqet, jo, Iblisi ka qenë nga mesi i gjinve, dhe nuk ka qenë më i dishmi, po ka qenë shumë i badet gji, ka bo shumë i badet, shumë e ka adhuru Allahun Dhul Gjelal. Mirë po, vlezër të dashur, adhurimi do në sinceritet, adhurimi do një jetë të pastër për Allahun Dhul Gjelal, se nëse nuk është për hir të Allahut, në fund del në shesh dhe turprohet ai që ndoshta shumë ibadet ka bën. Dhe për ibadet Iblisi ka bën shumë, megjithatë në fund dështoi, në fund humbi. E Allahu Dhul Gjelal pastaj bën një pyetje: "O Iblis, man ma'naka an tasjuda lima amartuk?" Sa çka të ndali, çka të pengoj që të mos bësh sejdë? Ti mos je prej atyre melekve të cilët nuk i ka përfshin, pra se ka pas melek pran arshit, të cilat nuk i ka përfshin urdhën e Allahut Dhul Gjelal. Tha ti ishe prej atyre, apo ishe qibërdar, ishe mendje madh? A dini çka tha Iblisi? Shikoj vëllai dashur, smundja e parë e punëve të këqija është kibri, pra mendje madhësia. Iblisi nuk e mohoi Allahun Dhul Gjelal, nuk e mohoi urdhën e Allahut, por tha: O Zot, shifta, Rabbi, o Zot, ene khajru minhu, po unë pëse ti përkullëm ati, kur jonë unë jonë maj mirë se aj. Khalak të një min narin, wa khalak të hu min tin, tha, mu më ti, më ke kryuar nga zjari, ndërsa Ademin e ke kryu nga toka. Shikjo, Iblisi në raport me Allahun është në regull, që në pamjen e parë, Iblisi është në regull, o Zot, ti më ke kriju. Pra Iblisi e ka pranu Allahun Dhul Gjelal si krijus. E ka pranu, ka thonë, ti më ke kriju nga zari, ndërsa Ademi nga toka. Khalak të një minarin, wa khalak të hu min tëjnë. E esë gjudu limen khalak të tina, a unë ti bëjë sejde ati që është prej toke, pra fjala ene, unë, nuk ashtë e pëlqyeshme në islam. Unë, dikush e ka qefë thote, unë, shumë herë, dy njerës që e kanë përdorë fjallën unë, kanë qenë më të dështuarit. I pari ka qenë Iblisi, i dyti ka qenë Firauni. Iblisi ka thonë, ene, khajrun minhu. Unë jëmë mëj mirë se ajë. Firauni ka thonë, ene, rabbukumul ala. Unë jëmë zoti i juaj më i larti. Pra dytë e kanë thyqafën, edhe Firauni, edhe Iblisi. Pra nuk i boni sejde. Allahu Dhul Gjelal thot, e fetet të khidhune hu, wa dhurrijet e hu, aulia e minduni, ju, o njerës, a harroni, a keni guxim ta merrni për mik, dhe për dashamir, Iblisin dhe zuretin e ti, wa hum lekum aduv, kurse ato për ju janë dushman, janë armiq, bi se li dhalimin e bedela, o sa ndrim i keq është i zulumqarve, ndrimi që e kanë lënë Allahun, e kanë marë shejtanin, i kanë lënë urdhrat e Allahut, i ndëgjën urdhrat e shejtanit. Kjo është ndrim shumë i humb, me humbje të madhe, me humbje të rëndë. Pra vëllezër të dashur, pra do t'i themi, në hijen e këtij ajeti, do t'i themi disa fjalë në raportin e njeriut me melaqet dhe me shejtanin. Shikjo, pra këtu janë këta jetë janë përmend, melaqet që e kanë dëgju urdhin e Allahut Dhul Gjelal dhe e kanë respektu Adem a.s. Pastaj është Adem a.s. i cili u dash të nderohet dhe është Iblisi i cili nuk desh të nderoj. Pra Iblisi është shejtani. Pse i thonë pastaj shejton? Qka është kja? A shejton a Iblis? A një a dy? Iblisi është a i pari i shejtanve dhe a ju bo shejtan. Pra Iblisi që bon të shumë ibadet, që adhuron të Allahun dhe prandaj me laqet e murën me vete, e futën në tufën e tyre, e shpëtun nga gjinët, sa ato ishin, që bëshin keq,
vritë që njëni qetëri kështu me radhë, me laqet, duke pa ibadetin e ti, e murën me vete. Pra as me laqet nuk e ditën mbrendin e ti, sa aj mbrenda ishti prishun. Po me sy e faqe, adhuron të Allahun dhe me laqet e morën me vete. Pastaj aj dështoj dhe uzbulua dolin mejdan kur, kur mohoj dhe refuzoj urdhinin e Allahu dhul gjelal. E pastaj, Allahu dhul gjelal tha, fa inneke rëgjim. Tha largohu prej kënde dhe ti e i malkuar. Pra, pse i thëjmë shejtan? Çka do në thot shejtan? Shejtan do në thot i larguar prej Allahu dhul gjelal. Iblisi more dhe një emën tjetër, shejtan. Pra i larguar prej Allahu dhul gjelal. Pastaj iblisi ka zuret pasarësit e ti dhe atyre ju thonë shejatin. Pra shejtani është armik i njeriut, se Allahu dhul gjelal thot mos gaboni ta merë një përmik, vë hum lekum aduv, kurse ato për ju jën armik. Pra shejtani mundohet ta mashtron gjithmon njeriu. Është ka marrë besë për Allahu dhul gjelal, ka thonë o Zot, pra mu jepëm afat, deri në ditën e kiamet, deri në ditën e fundit, jepëm afat që unë ti mashtroj. Allahu dhul gjelal tha, vazhdo, dhe ja dha këtë drejt, që ti mbashtron, por Allahu dhul gjelal pastaj tha, ti nuk do ti mbashtrosh të gjithë muslimant, me përjashtim ata që nuk e kanë me sinqeritet, dhe ti ato që do ti mbashtrosh, përkohësisht do ti mbashtrosh, ato do të bëjnë istikfar, unë do ti fali, dhe kështu do të vazhdoj lufta në mes kujt, në mes njeriut dhe armiku të ti pra shejtanit, dhe çdo njeri e ka nga një shejtan me vete, që nuk e le rahat, dhe çdo njeri e ka nga një melek me vete, që e ruan nga tekçijet, kurse shejtani urdhëron në të keqe. Pra njeriu në përcjellin, së pari dy melek, njëri në krah të gjatë ja shkruan sevapet, tjetri në krah të majtë ja shkruan gjunahet, kurse edhe një melek tjetër është i cili e mbron nga të këqijat, nga fatkeqësitë, por kur vin kaderi Allahu dhul gjelal, ndodh edhe fatkeqësia, se as melaqja nuk mund ta mbroje nga kaderi i Allahu dhul gjelal. Prandaj, çdo njeri e ka nga një shejtan. I than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hatta anta ya rasulullah, tha edhe ti, tha edhe mu mu pat vu mrapa, por u dorzu. E pa se nuk mund të mundje, edhe u dorzu. Po. Shejtani dorzohet para disa njerëzve. Shejtani dorzohet. Pra u dorzu para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, u dorzu para Omerit radhiyallahu anhu, u dorzu para Yusuf alaihi salamit, u dorzu para shumë ashabëve të pejgamberit dhe ka gjasa të dorzohet edhe ndaj dikujt sot që e shef se nuk mund ta mundje, nuk mund ta mashtroje, nga se mjetet e mashtrimit të tij janë të lloj-llojshme. Një prej atyre vëllezër të dashur është mjeti i pastaj. Ha? Kur një njeri do në të abon një ibadet, shejtoni thët ka vakt le ma vonë, ka njëre, edhe ti qka bon e le përmandej, namazin, pas të i dil një pun tjetër, ti e kelon përmandej, tani kur të ndëgjësh e zonin e i qindis, të kujtohet se se ke falë drejkën. E di pse? Se ajt ka shti të vanësh, të kalon përmandej, pas të i tjetër është, ja ndron emrat gjërave të këqia. Shejtoni këtë mjeshtri e ka, ja ndron emrin. Për shembull, si e mbashtroi Adem alayhiselamin edhe Hazreti Havën, druni ndaluar, muharram, ishte haram, shejtoni ja ndroi emrin, tha shajaratul khuld, ki drun është druni për hershëm, si të hash prej këtij, nuk vdes kur njëherë. Shi çfarë ndrimi të emrit bani, tha kjo shajaratul khuld, kursa ishte shajaratul muharrama, të Allahu dhul gjelal, druni ndalum, të shejtani, druni për hershëm, kush han prej ti nuk vdes. Shiqës mjeshtrin e ti. Pra ndaj, ja ndron njerëzive emrat e gjërave që t'ja u bëjtë të bukura. Pra vlezër të dashur, a muslimant, a nuk meren me disa lojna, me disa të cilat i quin art lakuriq. Asaj, ajo gjën, detaj është lakuriqësi i haram. A? Mirë po njerëzit nuk i thoj lakuriqësi. Ja hol, kjo është e art kjo. Këtë kështu duhet të luhet, kjo kështu e ka rendin. Si mos jetë vajza e zbuluar, si mos jetë e lakurisuar, atëherë kjo dramë dhe ky film nuk luhet ndryshe përveç se çështu, edhe kjo është art. Kësa i thonë pastaja art, ndërsa ajo është lakurisi, po lakurisi është realitet, kurse të shejtoni është gjo e bukur art. Po, muzika e fliqur, loja me femna zbashku, asa i thonë, demokratike, liri, na e kemi zemra në pastër, na luim rolin, për ndryshe na nuk bëjmë kurfar gjunahi. Pra kjo është qelë si shejtanit që ja undron emrat gjërave këqia.
Këtë obligim e ka pra iblisi, këtë obligim e ka shejtani. Çka është raporti i njeriut? Pra raporti i njeriut me shejtanin është direkt armiqësi. Hasëmllëk. Nuk ka këtu, ha? Shejtani është armik i insanit. Allahu dhul gjelar thot, wala të tebi u khutovati shejtan. Mos i ndjek një hapa. Nuk thot mos shkoni me to, po mos i ndjek një hapa. Sa ajtë të mashtron. Ajtë gjithmonë në pun të keqe të mundohet të afron, pra ti duhet të largohesh. Pra armiku numër 2. Pse themi numër 2? Se para shejtanit, njeri ka një armik tjetër. Ajo është e nefsi. Pra njeri u ka 2 armiq të fort, të cilët e për cilin. A i pari është e nefsi ti. Epshi, i dytë jo shejtani. Na kemi thonë se në Ramazan lidhet shejtani. Mirë, po kur lidhet shejtani, atër pëse unë bëj pun të keqe? E, tash nefsi më ka marrë ndorë. Pra duhet të ruhem edhe prej nefsit. Nefsi ndahet në tri loje. Nefsi i parë është mutmainne. Nefsi, pra shpirt i pastër, i qetë, i bindur. E Allahu dhul gjelal për ato thot, ja e jetu hen nefsul mutmainne. O shpirt i pastër. Kur të vijë me dalë shpirti i muslimanit prej trupi, Allahu dhul gjelar thot, ja e jetu hen nefsul mutmainne. O shpirt i pastër, kthehju Allahu të tëndë, dhe kthehju mëshirës së ti pra gjennetit. Shpirti dytë është levdhame, nefsi dytë është nefsi levdhame. Nefsi i cili e bandë keqen, pendohet, e bandë keqen, bën istikfarë, e ban të keqen, mundohet të bëjë një punë të mirë dhe ja tërhek vërejtjen vetvetes. Pse e bane këtë? A e po se nuk ishte mirë? A umbushe me mend? A e po rezultatin se ishte negativ? Pse e bane këtë punë? Këti nefsi i thojnë nefsi levame. Edhe ki disi ka te i kalohet, a? Oshtë i mirë, a? Nga se ban punë të keqe si njeri, po ban istikfar si musliman. Ndërsa i treti është e marët të mbisu. A është gjithmon e porosit në punë të keqe. Pra nefsi gjithmonë e porosit në punë të këqija, asnjëherë nuk pendohet. Pra kjo është e marrët u mbisu. Në mes të këtyre pra, pos nefsit e marrët u mbisu, është edhe shejtani, i cili njeriu nuk e lën rahat. Por gjithmonë e ngacmon, prandaj Allahu dhul xhelal na tërhoqi vërejtjen që të kemi kujdes dhe të mbrohemi prej kurthave, hiljeve, shpifjeve të shejtanit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shejtani është ujku i muslimanit. Shif, shejtani është ujku i muslimanit. Mundohet gjithmonë ta han muslimanin. Si kur ujku që don ta han delen, mirë po. Delja kur është pranë bariut, a më ne han ujku? Jo se ne han, se e ka qëmonin nga, e ka arrojen nga, afa. Po kur largohet dhe ndahet, atëher e përbim. Pra njeriu duhet të jese afër Allahut dhul gjelal. Kur është afër Allahut, shejtani së një bandam. Kur largohet për Allahut, atëheri bandam. Kur e përmend njeriu Allahut dhul gjelal, shejtani largohet, ikën lartë. Prandej, ku që ndrojnë më shumë të shejatin? Gjinët, ku gjinden? Gjinden në të shtëpia që nuk përmendet Allahut dhul gjelal. Në të shtëpia që ndëgjohet pandër prej muzikë, fjallë të këqia, me fotografia, ato këto vende i kanë qef. Ndërsa në të shtëpi që lexohet Kur'an, në shtëpi që falet namaz, që përmendet Allahu dhul gjelal, shejtani nuk ka vend. Pra kur njeri u hinë në shtëpit e vetë dhe thot bismillah, shejtani e merë mrapa deri të dera. Kur a i thot bismillah, shejtani thot ndalë një këtu nuk ka vend për neve. Në këtë shtëpi nuk ka vend për neve. Po nëse nuk thot bismillah, shejtani ju thot ati në mrapa thot hecni, se na dol konaku, e gjetëm banesën për sonte, e kalojmë natën, e pastaj kur ulet në sofër, nëse thot bismillah, antarët e familjes në sofër, thojnë bismillah, shejtani thot tun këtë sofër nuk ka hise për ne. Subhana, nuk ka hise për ne. Nëse nuk thot bismillah, thot urdhoni hani, se na dule dhe buka. Subhanallah, kështu është me hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, shejtani largohet për atyre vendeve ku përmendet Allahu dhul gjelal. Dhe në ato vende ku thirret ezani, shejtani ikën lart. E disa ikën lart, derisa nuk ndihet ezani. Prandaj, kur rinë shejatin, kur rinë e gjinaj, në përvendet shkreta, ku atje nuk mrinë ezani Muhammedije.
ku atje nuk lexohet Kur'an se s'ka njerëz, ku atje nuk përmendet Allahu Dhul-Xhelal, që ato vende i gjejnë dhe që atje qëndrojnë pra shejtanët. Por, në udhubila mund të bëhet shtëpia e dikujt si ato shkretinat ku nuk përmendet emni Allahut dhe ajo bëhet vend ku pushojnë e gjinaja dhe shejatinët. Pra duhet të ruhet familja, duhet të ruhen njerëzit pre e gjinave dhe sidomos me fjalën e audhu billahi min e shejtani rajim. Pra lus Allahun të më mbron nga shejtani i mallkuar. Kjo është e mburoja e cila e mbron muslimonin nga cmimet, nga vezveset, nga sulmet e gjinave. O vëllezër të dashur, raporti e gjinave me njerëzit deri diku është afër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një luftë prej luftrave e pa një djalosh i cili ishte i vetëm në familje. Kur e pa, tha, ku e kelon familjen, me ku e kelon? Tha, s'ka mund vetëm bashkëshorten, e kam e kam lon të shpia, ja Rasulallah. Tha, vetë e kelon? Tha, po. Tha, hecti, s'ke njeri të shpia, hecë ta shko. Shko të familja yte. Edhe ki dashamir prej luftës u nisë për në shtëpi dhe kur mrinit e dera trokitin derë e gjeti gruën në borë, bashkëshorten e gjeti në borë. Kur e pa, tha, pse ti ke dalë në borë tash natën, që s'ke hi mrenda? Dhe me kërcënim, tha, sabër, sabër, tha, se kam ikë prej ode, kam ikë prej dhamës, se në kryet vendit, tha, u kam bështjedh një gjarpën. Nga kjo kuptohet se shejtani e gjinaja e ndrojnë formën e tyre, dhe na ato nuk i shofim. Sy ton nuk janë të pregaditur për t'i pa e gjinat edhe shejtant, me përjashtim në raste të rallë. Në raste jo normale, ndërsa në raste normale, nuk mund na t'i shohim as shejatin, as e gjinan. Ato neve na shohin, na nuk i shohim. Prandaj Allahu Dhul-Xhelal thot, jaraune huwa wa kabiluhu, hum jaraune. Ato ju shohin, shejtani dhe zyreti tyre dhe e gjinat, juve ju shohin, ju nuk i shifni. Pra mund të shëndrohen në gjarpën, në macë, në qenë të zi, e në disa gjallesa tjera. Pra ndaj një gjarpën në kryet dhamës u ka mbështjel dhe gruja muslimone nuk guxon të rrie në dhamë, u ka frigu, edhe ki kur hini e pa gjarpën në kryet dhamës, mori një gurë dhe hudhi gurin që ta mshon gjarpën, gurin vend të shkon të gjarpën, ju këthi këti në kryet, në balë edhe e latë të vdekur. Subhanallah, gruja mbeti pa to, deri tash e kish burin në shtarë, tash ti mbeti pa bashkëshort, edhe u kri puna, u vëros njeriu, kur ertë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pyti për këtë vla, të cilin e përcjellin nga ushtria, edhe pyti halin, si është, i than ja Rasulallah, ai ka ndruje. Shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te familja dhe pyti, po si ke halin, kur ndruje? Unë e qova në shtëpi, tha ja Rasulallah, muat natë që u këthi për ushtrije, kështu ndodhi dhe u kri puna. Pejgamberi sallallahu a.s. tha, nuk o dash të sulmon me njëherë, se aj ka qenë gjinë, o dash të lip leje tri herë, ti thot, ne mën të Allahut lësho vendin, si të është gjinë, pa tjetër ne mën të Allahut të lëshon vendin, si nuk është gjinë, atër është gjarpën, sulmoje, para se ti thush tri herë, mos e sulmo, se mund tjese prej e gjinave. Subhanallah, pra, që kjo raporti si na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si të gjindemi ndaj krijesave të cilat ne nuk i shohim e ato na shohin, pra jon e gjinaja dhe shejtani. Zoti na ruajt pra prej gjinave dhe prej shejtanit. Por për të ruajt prej shejtanit, kushti i parë dhe ai final është që na të jemi të pastër në trupin ton, të jemi të pastër në banesën ton, të jemi të pastër në shpirtin ton, të kem kujdes të mos i sulmojmë e gjinat, se nëse i sulmojnë edhe ato të sulmojnë, pra ato e kanë ushtimin në mbeturinat tona që i lamë, na i hudhim, ato shkojnë e hajnë. Njoni ka shku ka hudh ujt, ujtin vale ka hudh, mbi të lanat ku e kalon, edhe ati ka qenë një gjin prej të vegjelve, edhe tjerët gjin kër e kanë marrë vesh se kje ka sulmu, e kanë sulmu edhe ato. Pra duhet të ruhemi, të mos prishim abdes në vende ku ka të mbetur atë ushtimit, të mos hudhim val, të mos i shkelim beturinat, se ato jon ushtimi i e gjinan. Pra ne i hajmë ato që i hajmë, ato që i lojmë besin për e gjinan. Pra ne pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit që enet dhe ushtimet natën të mbulohen, se të mbuluara nuk i prekin e gjinaja. Si t'i lonë të shpaluara, atëherja u kemi lonë ato hajnë natën, pra hajnë bashkë në pjatat tona.
Subhanallah. Han pin bash në gotat tona, nëse nuk mbulohen, në gotën tonë, në pjatën tonë, nëse hajmë pa bismila, merë pjesë edhe shejtani. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa një djalosh duke pi ujë me dorën e majtë. I tha, o biri, o djalosh, a dakordohesh në të gotën tonë dhe të pi maca? Tha, jo, ja Resulallah. Tha, vallahi, në gotën tonë dhe në bardakun tonë, bashkë me ti, është të pi një gjales më e fliqë se maca. Tha, kush ja Resulallah? Qka është ajo? Tha, shejtani. Pra ati ku pihet me dorë të majtë, pin shejtani. Ati ku lihet pambulu, han shejtani. Sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porositi që derën e banjës ta mbajmë mbyllur natën, mos ta lëmë çel. Se vendin e kanë aty. Prandaj kur him aty nuk duhet më ndej gjatë, ha? Nuk ban më ndej shumë gjatë, se është vendi e xhinave. Pra rrihet sa për të pastrim, sa për nevojë dhe dilet se nuk është mirë të rrim gjatë se aty janë e xhinaja. Aty nuk hin me laçet. Ku nuk rrin me laçet, rrin shejtan, rrin e xhinaja. Na porositi që derën e banjës ta mbaj mbyllur natën, mos ta lëm çel se shëtitë në poroda, nëj frigojnë fëmijët edhe mund të na sulmojnë. Kjo është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto janë mësime të fesë o vëllezër të dashur, duhet të merren shumë seriozisht, nga se Allahu Dhul-Gjelal i kalon këto raporte në mes të njerëzive, e xhinave, shejtanit e kështu me radhë. Shejtani aq është perfid saqë në shumë raste njeriu e mbashtron, por në disa raste bile ja tregon një punë të mirë që të mos e bën një tjetër më të mirë. Ta kalzon që ketë, e ka pas e ti po do me bo një pun të madhe, të mirë, a e qka bon, për me të pengu nga ajo, ta tregon një qeter bere matë vogën. Ti e ke vu me enden me fitu, po që të mos fitosh shumë, a e të pengon nga ajo e madhja, të qonë të një ma e vogël. Ishte një rast konkret, me një sahabit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili e kishte emnin Abdullah ibn Umi Mektum. Kjo Abdullah ibn Umi Mektumi ishte i verbët. Pasi, nuk shifte. Edhe një dit u ngrit si çdo dit që e kish zakon të shkon të fal namazin e sabahit në xhami. Duke shku rrugës për në xhami, urzu, nuk shifke, me të mbajt me tahmin shkonte deri në xhami dhe një dit urzu. A dit urzu u vra, shumë rand u vra. Vazhdoj rrugën e fali sabahin u kthi te shtëpia. Nesret, kur dol prej shtëpie, që dikush po e përshëndet edhe e merë për dore, ki nuk shef, e merë për dore dhe tha, eja se do të shkojmë së bashku në xhami ta falim sabahun. Edhe vazhdojnë rrugës, pak muhabet, mbrin të xhamia, Abdullah ibn Umi Mektum hin në xhami, ki rrin jashtë. Kur del për xhamie, e ka për dorë edhe bjen të shpia. Nesët për sëri del në rrugë, sahabiju i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dashti ta dije kush është ky njeri që po ja bën këtë mirë, tha dje mo nuk e pyeta, sot po të pyes, o vëlla kush je bre ti, tha nuk ka nevojë. Unë tha du me të ndihmu, fise bilila, s'po du me të kalzu. Ani tha, nesrët kur dole për sëri po i ndihmon, tha sot keme më tregu. Kush je ti që merë për dore prej shpije, më qonë gjami, prej gjamije, më qonë në shpije, tha keme më kalzu, jo s'po du me të tregu, tha pasi kem ngushtu, tha po të kalzoj, tha unë jam një prej shejtanve, tha shejtani, tha unë sa e di, shejtani ndalën njërdit më zdalin gjami, a ti mu më ndihmon të më qesh në xhami dhe më bjen prap, tha po, a e di pse, se para 2 ditve, 3 ditve ti të shku në xhami urzove dhe uvrave, kur je vra ti duke shku në xhami, Allahu Dhul-Gjelal ti ka falë kret gjunahet që ke bo deri tash, e unë dhe të mbaj mos rëzohesh se më bë më urzu edhe njëherë fiton shumë se va. Unë dhe të mbaj që mos rëzohesh. Se me urzu të shku në gjami, ti fiton shumë se vapë. Që mos i fitojsh gjitha të se vape, ma mirë ma pak të fitojsh. Të shkojsh e mos rëzohesh. Se si të rëzohesh, fiton shumë. Kur ti fiton shumë, unë humbi shumë, pra nuk dua ti të fitojsh shumë. O dhe zërë të dashur, iblisi, shejtani është armik i joni i cili nuk do ne të fitojmë. A i mundohet gjithmonë të na pengonë. Po kur s'mund të na pengon nga punë e mirë, atëherë mundohet të na e zvoglon. A di çka thot? E bone këtë punë, bravo, kjo është punë e mirë, punë e madhe, këtë askush se ka bon. A më e keqja është që hiç se ka marrë vesh kur kush se e ke bon. Duhet ta di njerëzit, duhet dallohesh, ta di njerëzit çka ke bon, të ta lirojnë vendin, të tulin krejt vendin, gjithë të punë të mira çka i ke bon. Pra mundohet shejtani me çdo kusht ta prishje punën e muslimanit. Kjo është armiku për të cilin Allahu Dhul-Gjelal në ka garantu në shumë ajete kuranore. Pra, me laqet,
Jonë ato të cilat kur nuk bën gjuna, vetëm sevap. La ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaqet nuk e kundërshtojnë Allahun Dhul Xhelal, pos urdhnat e tij i çojnë në vend. Njerëzit ka prej të mirëve që bëjnë mirë dhe ka prej të këqijve që bëjnë keq. Pra njerëzit janë të mirë edhe të këqij. Besimtar dhe jo besimtar. Besimtarët të mirë dhe besimtar gjunahtar. E gjinaja janë sikur njerëzit. Bëjnë punë të mirë, janë besimtar dhe jo besimtar. Ka dhe prej gjinave, mu'min dhe kafir. Ata që janë kafir, janë kafir. Ndërsa e gjinaja mu'min edhe prej atina, minne salihun wa minna dune dhalik. Ka të mirë dhe ka të këqi prej gjinave. Ndërsa prej shejtanve nuk ka të mirë. Nuk ka shejtan i cili ban mirë. Ata të prirë vetëm keq me bo. Pra sikur nuk ka e gjina që bëjnë keq, si që nuk ka melaqe që bëjnë gjunahe, qashtu nuk ka shejtan që bëjnë sevape. E mesi, pra mesion e gjinaja dhe njerëzit, që kanë mundësi të bëjnë mirë dhe kanë mundësi të bëjnë keq. Ata që bëjnë mirë e kanë mundë shejtanin. Ata që bëjnë mirë e kanë mundë shejtanin. Ata që bëjnë keq i kanë mundë shejtanin. Pra ata të cilët janë mukhlesin, e Allahu Dhul Xhelal i tha iblisit, ai mor leje, tha o Zot, a më jep leje deri në ditën e mbrame unë ti mbashtroj? Allahu Dhul Xhelal ja dha këtë drejtësi. Jo, çfarë drejtësie, çfarë urtësie të Allahu Dhul Xhelal? Ai e mohoi. Nuk e mohoj ekzistencën e Allahut Dhul Xhelal. E refuzoj urdhnin e Allahut Dhul Xhelal. O vëllezër të dashur, sa njerëz tonët ka të cilët thonë po, unë e besoj Allahun. Ha? Unë e besoj Allahun, në rregull, edhe shejtani e besoj Allahun. Shejtani e besoj Allahun, po nuk e ndëgjoj urdhnin e Allahut. Ka shumë njerëz, Allahun e besojnë, urdhnin nuk e ndëgjojnë. Subhanallahu, ku janë këto njerëz? Ha? Allahun e besoj, ama urdhnin e tij në vend nuk e çoj. Pse? Ana khairu minhu, unë jam maj mirë. A lejohet të polemizoj dikush me Allahun Dhul Xhelal? A lejohet dikush të kundërshton urdhnin Allahun Dhul Xhelal? Edhe nëse aj e beson, kur gjo nuk i vlen ajo? Kur gjo nuk i vlen, pëse thot unë Allahin një e besoj? Aj ka kriju qej e to, aj më ka kriju mu, mi ka dhënë gjithët mira, e falemenderoj. Ama sejtë dhe san boj be vla, unë e san shkoj të boj sejtë. E di pse, aj është mu të kebir, aj ka qibër. Çdo njeri që nuk ban sejdë, ai ka një cilësi, një veti të keqe prej vetive, prej veseve të shejtanit. Nga se shejtanin e mbashtroi dhe e la në delalet, e largoi prej mëshirës Allahu Dhul Xhelal, kibri, a? Mendje madhësia. Unë, ana khairu minhu, unë jam më i mirë. Ai dikush thotë, unë bëj shumë punë të mira, prandaj unë nuk ka nevojë të shkoj në xhami. Unë bëj shumë punë të mira, unë nuk ka nevojë të falem. Subhanallah, kjo pra është një mbashtrim prej mashtrimeve të iblisit, prej mashtrimeve të shejtanit, ndërsa mu të ke biri, aj që ka mendje madhësi, sa do pak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, la yadkhulul janna, nuk hinë në gjennet, aj që ka mendje madhësi, sa grimca e atomit. Dhe tha sallallahu alaihi wasallam, ato që ka mendje madhësi, që mbahet i madh para njerëzive, mbahet i madh para xhamatit, bëhet i madh para kujshive, nuk i viziton as në Ramazan, nuk i viziton as në Bajram, nuk i përshëndet me selam. Si ti japin selam qerët mirë, nëse jo vazhdon rrugën, unë jam ai cili duhet të më japin selam. Me lën pak ma poshtë hidrohet, unë e kam vendin kryet vendit. Subhanallah, dikush bëhet më të kebir edhe para bashkëshortes vet, para bashkëshortet, e torgjon, nuk e respekton, e nënshmon, e poshtërson, duke mendu se e dikush jam unë, i cilës familje, me shfar shkolle jam unë, shfar pozite kam unë, sa pasuni kam unë, kush je ti, kusha familja i të kështu, këto e në të gjitha vese dhe vezvese të shejtanit, të iblisit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, mu të ke biri, aj që mban menden vete në të math, aj mendje madhi, ditë mahsherit, e dinin shfar forme dhe dale para Allahu Dhul Xhelal dhe para njerëzive, gjithaj burri math, gjithaj njeri që ka qeni math, po mendje madh ka qenë ma shumë se ka qenë i madh, se i madh është vetëm Allahu Dhul Xhelal. E Allahu Dhul Xhelal thot, ato të cilet e mbajnë veten poshtë dhe janë modest, për hirë të Allahut, Allahu do t'i ngre. Ndërsa ato që mbahen në të madh, Allahu do t'i mposhtë në dunjo dhe në ahiret. Po ma mposhtje do t'jetë për ata në ditën e mahsherit. A e dinin çfarë fizionomie, në çfarë syreti, në çfarë fotografie kanë me dalë mu të kebirët që kanë pas një ves prej vesit të shejtanit, dhe dalën në formën e bubrecit. Bubrecit, mizë përdesit, njeri
po aq i vogël në formë të njeriut, ama aq i vogël sa bubreci. Pa ka mundësi njeriu kretë të mlidhe qash të bëti vogël sa bubreci? Po valla, Allahu Gjellal e zvoglon dhe qatë do të njohi njerëzit. Filoni, subhanallah, filoni, ka që i vogël sa bubreci? Po valla, a i madhë që është mbajti madhë, sa bubreci do të shkilet në përkam dite në makhen. Ta marri në përkam një, kur ta shkilet, ka da bëse shkilet një njeri, ka da bëse, a i filoni, po pse ve kështu i vogël, a di pse i vogël, se në dynjo është mbajti madhë. A i që është mbajti madhë në dynjo, në gjdo farë mënyre, në gjdo farë forme, në ditë të mahsherit, do të miret në përkëm të njërzive, qashtu si miret në përkëm mizat në tonë. Qashtu do të më poshtë Allahu Gjellal, ato i cili nuk ju ka përkull Allahu, nuk i ka ranë sesh dhe kryusit, duke thonë se nuk ka nevoj për mu. A i qetri u ka mbajti madhë, nuk ka agjeru në udhëbila. A i qetri u ka mbajti madhë, qka ka lidheve, kush do se në të punoj, si kam punu në të punojnë edhe ata, nuk e jep zeqatin, nuk ju ndihmon fukarave. E kështu me radhë, pra është një ves i papëlqishëm të njeriu, pra ajo është e kibri, ku shejtani refuzoi urdhnin e Allahut dhe Xhelal duke u mashtru nga mendje madhësia, duke thonë ene khairu minhu. Pra muslimoni duhet të rri lart që kësaj fjalës unë jam më i mirë se ai. Kjo ishte nisma e iblisit dhe këtu ishte dështimi, edhe pse ishte në mesin e melakeve. Pra vëllezër të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tërhek vërejtjen dhe ka thonë ka disa njerëz punojnë punë të mira sa që mendohet se ajo është për xhenet. Punon punë të mira dhe vazhdon të punon punë të mira. Deri kur? Deri sa të vinë një plan para vdekjes. Kur të vinë para vdekjes një plan, që do në thotë, me sa minut para vdekjes, a i fillon të punon punë të këqia dhe e mbyll jetën e vetë me punë të këqia dhe shkon në xhenet. Pse? Qka u bon kjo? Punon punë të mira dhe vazhdon të punon punë të mira deri sa të vi para vdekes. Kur të vi para vdekes, kthehet e bon një punë të keqe dhe e mbyll jetën e vetë me punë të këqia dhe shkon në xhenem. Ka njeri që punon punë të këqia, ndoshta e zgat ato, po nuk e len që t'i vin vdekja. Pendohet dhe bon istikfar dhe para se t'i vi vdekja, kthehet ka e mira dhe vdes dhe fiton dhe në xhenet shkon. Çka ka për kësa? Subhanallah. Si mundet kështu? A e di pse? Kret në varet prej mrenda, prej sinceritetit. Ndoshta dikush ban punë të mira, po se ka me sinceritet, e në fund i kthehet realitetit. Pra gjithë ato punë kanë shku kotë, dhe në fund i kthehet realitetit. Ju e keni ndëgjua, rastin kur ishin dy vëllezër, njëri shumë i mirë me punë të mira, a i tjetëri me shumë punë të këqija. A i me punë të mira ishte në katin e poshtëm, a i me punë të këqija në shkallë hipke nalë. Bon të punë të këqia gjithë natën. Një natë prej nedve, kur erdhe moment i fundit, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, punon punë të mira, në fund, e bon një punë të keqe dhe vdesi i keqë. A i qitri punon punë të këqia, në fund pëndohet, e bon një punë të mirë, vdesi i mirë dhe shkon në gjenet. Këto di vleze, njoni poshtë me punë të mira, me gjemat, me namaz, me kuran, me zikër. A i qitri nalë, me alkohol, me punë të këqia, me në musëzlëke, me amoralitete. Një natë prej nedve, para se të kur ka ardhe një plan para vdekes, si cëli shkon në vendin e vetë. Subhanallah. Kiko poshtot, abe a nuk ashtë bolë mo për mu, unë bita të u falë, unë bita të ledzu kuran, të u bo zikër, veç punë të mira. Po një natë tipi të asho, qka bolë e vlajen me ato asho, veç sante, njën saba. Vetëm sante. A i vlaj vetë adje nartë tha, abe, njërë për mube, vlajem adje poshtë, veç banë punë të mira, une me këtë të këqia, hajde tha shkoni sonte, i përzum ata, mishterit ata, grupën e vetë, hajde shkoni sonte, kom vendos të ambili këtë lokal të fliqur, se jam pendu, do shkoj poshtë mo, pita që të gjedë rri me vlaun tim, do bëj i badet dhe me shok të ti. Edhe a i niset të poshtë, ki niset për të nartë, në mes shkallëve zateken, ati shkalla nuk i banë të ditë, edhe thehet shkalla bjen poshtë dhe të di vdesin. Të di vdesin moment. Subhanallah. Ai që boni punë të mira njën këtë moment, e la, tha, shkova atje dhe shkoja atje në vend ati. Ai atje u bo pishmon, tha, shkova të vlajim, edhe të nisë shkoja të vlajim, shkoja zu vendin e vlaut vetë, i ndru në vendet në fundë. Në fund të ndru në vend. Vëllai dashur, ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shumë i trishtueshëm.
Para ata që bëjnë ibadet dhe jo në rrugë të mbarë, është kësa i thonë disfa, dështim, devijim pas udhëzimit. Subhanallah, u ka udhëzu, Allahun e ka adhuru, Islamin e ka respektu, për Islam ka kontribu, në fund, disfa. Çka duhet tash, ilaçi? A bën të frikëm edhe unë? Po, bën të frikëm edhe unë edhe ti. Zemrën me pastru, që kjo me qenë për Allah. Çdo punë me bë për hir të Allahut xhelal. Ai që mundohet të thirr në Islam, dhe ai që mundohet të kallëzon atë që din, ta kese për hir të Allahut. Ai që ndëgjon dhe që vjen në xhami dhe në çdo xhami që shkon, ta ketë për hir të Allahut. Ta ketë për hir të Allahut xhelal dhe nga ajo fiton, se mos dash Zotin. Nëse hin diçka tjetër këtu mrenda, në zemër, ku këtu është ajo, kutia e fshefcive. Këtu është kutia e fshefcive. Këto nuk e din përveç Allahut xhelal. Këtë kuti nuk mund ta çelët çetër kush, as me laçet që janë në krah të gjatë dhe në krah të majt, as ata kanë mundësi ta zbulojnë se çka ka mrenda. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Et takwa ha huna." Tha takvaja është këtu mrenda. Nahnu nahkum bi dhawahir. Na gjukojmë si pas asaj që shofim. Dhe kur të shofim një njeri që banë punë të mira, duhet të themi, o Zot, ndihmoj, banëm edhe mu ashtu, dhe ruje nga fundi, ruje nga disfata në fund. Pra kutia e msheft, kutia e garantuar vetëm të Allahu dhul Gjelal, pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në shumë raste thoshte, ja mu kalli bel kulub, thebit kulube në aladini. O ti që indrishon zemra, ti ki zemrën time në dorë, mbama zemrën time të qëndruar në dinin tënë, mos lejo o Zotë të ndrohet zemra ime prej asaj të mirës në të keqe. Shejtani, iblisi, ka vezveset e veta, ka format e veta, ka mënyrat e veta, me të cilat mundohet të depërtoj dhe t'ja prish ato që ka mrenda në udhubila. T'ja prish, mirë po muslimoni, i cili është i pastër, muhles, se ka muhlis edhe muhles. Muhlis është njeriu i cili mundohet të jetë i sinqert. A muhles është njeriu të cilit Allahu dhu gjelal i ka dhonë dekret se aj është e prit mirve. Pra i ka dhonë dekret. E shejtonit i tha, ti mbashtroj këtë dush, ti het bën qka të dush, po të ato që janë të sinqert dhe për hir të Allahu të bën çdo pun, të ata nuk ke vend. Se atyre duhet të fjalëshesh rrugën se nuk mund të mbashtrosh, si që ka ndodh me ato që përmendëm. Pra vëllezër të dashur, njeriu i krijuar prej toke, i ngritur lart me dinin, me imanin e tij. Gjersa në disa raste njeriu afrohet me melaqe, afrohet me melaqe, dhe melaqet e pranojnë, ato e pranojnë iblisin, nga ajo që u mashtruan se ai është njeri, është krijesë e mirë, është prej xhinëve të mirë, dhe njeriu e afrojnë melaqe, e ndihmojnë melaqe. Ka gjasa që melaqe ta zgjojnë në sabat ta falë sabahin. Ai shef një ëndër prej të mirë që t'i del gjumi dhe të ngrihet ta falë sabahin. Ato e kanë ngrit me laqë. Po, dikend e ngren shejtani që të mos bëj punë matë mirë, që të mos e bëj ato si që ndodhi sahabiju të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në disa raste, ka gjasa që njeriu i rëndon të ngrihet më lartë se me laqët. Amo jo se me laqët e më dha, më lartë se me laqët e rëndon të. Nga se edhe me laqët që në të larta, ato prej të më dhave, të daluara dhe me laqët e rëndon të. Pra njeriu ka gjasa të mrinë në shkallën e melaqit. Ka gjasa në udhëbilat të bjenë në shkallën e shejtanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit më lartë se shkalla e kujt? Se shkalla e Gjibrili. Kur shkoi në Miraç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shoqëroi Gjibrili. Gjibrili në një vend u ndal, tha ja Resulullah, ti vazhdo se për ty ka vend, për mua ka ndalim, për mua është ndaluar. Gjibrilit ju ka ndalu të shkon më nalt, pejgamberit ju ka leju. Pra me këtë do në të thotë se njeriu ka gjasa të mrin shkallën e melaqeve, ka gjasa të bjen në shkallën e shejtanit, Zotin arrujt. Por kjo arrihet vëllezër të dashur me sinqeritet, me ibadet, me zikër të Allahut dhul Gjelal. Puna të fillon me bismillah, kur të mbaron me elhamdulillah, kur ta kem guhën e lirë të bëj zikër Allahut dhul Gjelal, se përmendja e Allahut e largon shejtanin. Kur dëgjon ezanin, shejtani pikëllohet. Kur bjen muslimani sejdë, ai shumë dëshpërohet, edhe thot mirë për mua, unë urdhnova të bëj sejdë, refuzova. Ki urdhnu të bëj sejdë, e pranoj Allahun dhe i bëni sejdë, dhe punën më të rëndë që e ka shejtani që s'mund ta duron, sejdën e muslimanit.
Sejdë në muslimonit së mund të adurane, dipse, se ajo ishte shkaku me të cilin ajtë dështoj dhe Allahu Dhul Gjelal nga rahmeti e përjashtoj. Ne lusim Allahu Dhul Gjelal që Allahu të na ndihmon, Allahu të na mbron, Allahu të na shpëton nga vezveset e shejtanit. Allahu të na ndihmon, të na mbron, të na shpëton nga vezveset e nefsit ton, el emare të bisu, e cila na urdhon në punë këqija. Lusim Allahu Dhul Gjelal, punët e mira t'i bëjmë për Allah dhe Allahu të na i pranon, nga gjunahet të na largon, zemrën ton në iman të forcon, gjunahet ton në makfiret të na i bon, gjennetul firdausin nasib të na i bon. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. حقق أحلامي وعمري هناك قدامي وشوف الورد بيامي أمل في عيني يتريا أمل في عيني يتريا أريد أفرح أريد أحيا أريد أفرح أريد أحيا أريد أحس بالدنيا أحس بالدنيا أريد أعيش لو لحظة بلا هم وثلاسيميا بلا هم وثلاسيميا أريد أفرح أريد أحيا أريد أفرح أريد أحيا أريد أحس بالدنيا أريد أحس بالدنيا أريد أعيش لو لحظة بلا هم وثلاسيميا بلا هم وثلاسيميا بالدنيا أريد أعيش لو لحظة بلا هم وثلاسيميا أشوف بربي وفيكم أشوف الحلم يطريكم وأشوف الخير بيديكم يساعدني ولا أعيا تبرعكم يداويني يعالجني ويشفيني ويمسح دمعتي بعيني ويعطيني أمل أحيا ويعطيني أمل أحيا أريد أفرح أريد أحيا أريد أفرح أريد أحيا أريد أحس بالدنيا أريد أحس